Ndërkohë, pas reagimit të Rusisë, duket se ka ardhur edhe një reagim nga Kina sa i përket situatës së krijuar në veriun e Kosovës. Zëdhënësia e kësaj ministrie ka thënë se Republika Popullore e Kinës së mbështet përpjekjet e Serbisë sipas tyre për të mbrojtur sovranitetin dhe integritetin e saj territorial në njërën anë dhe kundërshton në anën tjetër veprime të njëanshme të ndërmarra sipas tyre nga qeveria e Kosovës. Ndërkohë, një ditë më parë ka qenë ministri i punëve të jashtme të Federatës Ruse Sergei Lavrov, i cili ka thënë se situata në Kosovë është alarmante dhe ka pretenduar se një shpërthim i madh mund të ndodhë në qendër të Evropës. Siç dhe pritej për situatën e krijuar në Kosovë, ku protestuesit e dhunshëm serb kryesisht në qytetin e Zveçanit kanë sulmuar trupat e misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR duke lënë të lënduar rreth 30 prej tyre, është akuzuar perëndimi nga ana e ministrit të jashtëm të Rusisë Sergei Lavrov. Ata kanë shkelur të gjitha parimet e kartës e Helsinkit dhe dokumente të tjera të OSBE-s. Situata është alarmante, por perëndimi ka nisur rrugën e nënshtrimit total të kujdo që shpreh mendimin e tij në çfarëdo mënyre, ka thënë Lavrov për para mediave. Pra, me sa duket, Kina dhe Rusia janë rreshtuar kështu në krah të presidentit Vučić. Ai sot ka paralajmëruar një takim me ambasadorët e dy vendeve që ndodhen në Beograd, pas takimit që ka zhvilluar me vendet e Quintit, me ambasadorët e Shteteve të Bashkuara, Gjermanisë, Francës, Italisë dhe Britanisë së Madhe dhe me përfaqësuesin e misionit të Bashkimit Evropian në Beograd.